Andres Gjoka, lidhe mi me njerë, ketit për shëndes. Përshëndetje, Arbi. Ka qenë një zhvillim i minutave të fundit në fakt, ne të paktën nga sa na u njoftua nga ana e gjykatës, pritej që seanca të rinisë në orën 18:00, pasi kanë qenë vetë avokatët ata që kanë kërkuar kohë për të njohur me materialet, por në një dalje avokatët e zotit Berisha na njoftuan që ata kanë kërkuar përjashtimin e gjyqtarës, kërkesë e cila duhet të shqyrtohet nga një tjetër gjyqtar dhe në këto kushte ata janë larguar nga seanca. Shkak për të kërkuar dorëheqjen e gjyqtarës ka qenë një kallëzim që zoti Berisha ka bërë në prokurinë e posaçme ku e akuzon Irina Gjokun, pra gjyqtaren që ka dhënë masën se ka shkelur ka shpëtuar detyrën duke shkelur kushtet tuta. Por pavarësisht se avokatët e zotit Berisha me prokurë, të cilët u paraqitën në orën fiks në orën 14 siç është caktuar nga gjykata, u larguan. Sërisht në një komunikim që ka bërë gjykata e posaçme, ka njoftuar që seanca do të zhvillohet në orën 18:00. Pra mbetet për të parë se si do të jetë qëndrimi i gjykatës në këto momente, pasi vetë avokatët, pra dy avokatët me prokurë të zotit Berisha, bëhet fjalë për avokatin Genz Gjokutaj dhe avokatin tjetër Sokol Mëngjezi, janë larguar në këto momente nga gjykata dhe nuk dihet se si do zhvillohet seanca orës 18:00, pasi nga gjykata nuk ka ndonjë njoftim të dytë përveç njoftimit që ka shtyrë seancën për në orën 18:00 të ditës së sotme. Keti, nëse ndalemi pak te procedura, kur merret vendimi për ta përjashtuar ose jo gjyqtaren, si e parashikon kodi? Në fakt, në rastet të ngjashme do të jetë një gjyqtar tjetër ai që do ta shqyrtojë kërkesën e bërë për përjashtim të gjyqtarit, por nga ato që kemi parë të paktën dhe në praktikën që ka në gjykatën e posaçme, seancat kanë ndëvijuar deri në një vendimarrje tjetër. Gjithsesi pritet për të parë për masat e sigurisë, pasi në këtë masë kjo është një masë që është dhënë nga gjyqtarja Irina Gjoka dhe nuk dihet nëse do të ketë një gjyqtar tjetër ta shqyrtojë ditën e sotme kërkesën për përjashtimin e gjyqtares apo do të ta shqyrtojë ditën e nesërme. Ndërkohë që afati për të komunikuar masa e sigurisë, për bërë verifikimet e masës sigurisë për zotin Berisha është afati 5 ditor. Pra, duhet llogarisim kohën që është marrë vendimi në datën 20 dhe duke bërë afatin 5 ditor nëse bëhet ditën e sotme apo ditën e nesërme. Pra mbetet për të parë duhet ketë një të paktën duhet ketë një jurist që duhet ta interpretojë pasi janë zhvillime që nuk kanë ndodhur më parë në gjykatën e posaçme. Pra rrallë është të kërkuar një masë sigurie, në masë sigurie ku është verifikimi i masës dorëheqja e gjyqtarit dhe nuk dihet se si do të veprojë gjykata në këtë moment. Pra nëse do të zhvilloj seancën me avokat kryesisht në orën 18:00 apo do të kemi një vendimarrje tjetër ose do të shtyhet për ditën e nesërme, ndoshta pasi të shqyrtohet kërkesa e avokatëve të zotit Berisha për dorëheqjen e gjyqtares Irina Gjoka. Pra, mbetet për të parë disa skenar i gjykatës, po themi juridik. Janë disa skenar, pra është procedura, pra të gjithë që prej momentit që është vendosur masa e sigurisë, të paktën avokatët si ditën e djeshme, por dhe sot kanë të paktën kanë deklaruar që vendimi që është marrë nga ana e gjykatës ka qenë në kundërshtim me kushtetutën, pra kanë qenë procedurat ato qoftë edhe fakti që zoti Berisha nuk pranonte të njihej me masën e sigurisë nga oficerët e policisë gjyqësore, pavarësisht se u paraqit në një farë mënyrë avokatët ditën e sotme në orën kur ishte caktuar seanca, në një farë mënyrë ai e ka pranuar ose është njohur publikisht me masën e sigurisë, por janë procedura të tjera që po ndiqen. Pra një kallëzim i bërgati dhe i dorëzuar në SPAK duke shmangur ditën e sotme, pra të bëhet komunikimi i masës, të bëhen verifikimet e kushtit të masës sigurisë dhe në këtë mënyrë të kalojnë afatet procedurale. Pra kjo ndoshta është taktika që po zgjidhet nga avokatët, pasi siç e theksova është një afat brenda një afati 5 ditor, gjykata duhet në masa të kësaj natyre, bëhet fjalë për masa ku janë detyrim paraqitje brenda këtij afati, gjykata duhet të bëjë
bëj komunikimin dhe verifikimin e kushteve të masës sigurisë, në rast të kundër të masa bie. Pra, dhe ky është afati dhe këto janë procedura që po luhen në gjykimin tim nga ana e avokatëve, pasi që ndoshta kërkojnë të kalojë ky afat 5 ditor për komunikimin, për verifikimin e kushteve të masës sigurisë. Gjithsesi mbetet për të parë, pasi pritet që gjykata, qëndrimi që do të marrë gjykata në orën 18. Mirë këti të falenderoj për gjithë detajet, do lidhemi përsëri më vonë bashkë për të ndjekur edhe seancën që pritet mbahet në orën 18. Faleminderit. Ne do ndjekim edhe shkurtimisht atë që ka thënë avokati zoti Gjokuta i zotit Berisha dhe rikthehemi për ta komentuar në studio, jo vetëm në aspektin juridik, por edhe politik, si thënë. Nga ana e zotit Berisha sot është bërë kallëzim në SPAG ndaj gjyqtarës çështjes për veprën penale që përdorimin detyrës. Pasi vendimi është në shkeljet kushtetutës dhe të ligjit procedural penal.